Në qytetin bregdetar të Sarandës, në jug të Shqipërisë, u çel sot sezoni turistik. Kryeministri Sali Berisha tha se e qeveria shqiptare do t'i vazhdojë financimet për zonën bregdetare për t'i dhënë më shumë zhvillim sektorit të turizmit. Turizmi shqiptar përballet këtë vit krahas sfidave për përmirësimin e shërbimeve edhe me krizën botërore ekonomike që po e prek këtë sektor. Korrespondenti Raymond Kola sjell hollësit nga Saranda. Disa mijë banorë të Sarandës që lën sot sezonin turistik në qytetin bregdetar. Kryeministri i vendit Sali Berisha përsëriti angazhimin e qeverisë së tij për përmirësime në sektorin turistik. Ai vlersoi veçanërisht investimet që janë kryer në infrastrukturën rrugore nga Vlora në drejtim të Sarandës dhe në infrastrukturën e brendshme në qytet. Në një miting festiv në zemër të qytetit bregdetar, zoti Berisha tha se me çeljen e sezonit turistik në Sarandë niste edhe sezoni turistik për zonat bregdetare të Shqipërisë. Këto zona pritet të përjetojnë, tha kryeministri, më shumë hapje të vendeve të punës, si dhe më shumë të ardhura nga ky sektor. Ditë të parë, ditë të gëzueshme, për të gjithë qytetarët e Sarandës, për të gjithë qytetarët shqiptarë, ditë që çel sezonin e mikpritjes shqiptare, e punësimit të shqiptarëve, e të ardhurave më të mëdha për shqiptarë, e njohjes më të madhe të Sarandës dhe Shqipërisë të botë. Kryeministri Berisha tha mëtej se Shqipëria duke hedhur hapa përpara si në antarësimin në NATO dhe në paraqitjen e vendit kandidat për Bashkimin Evropian, sinon të përmirësojë zhvillimin e saj ekonomik dhe procesin e integrimit për të raditur me vendet e tjera të familjes evropiane. Vitet që vijnë do të barazohemi me vendet tjera që vetëm 10 vjet më parë ishin disa herë më zhvilluara se ne. Mja biznese në Sarandë shfrytëzojnë çeljen e sezonit turistik për të paraqitur prodhimet e tyre, ndërsa për mijëra të pranishmit prezantohen vlerat më të mira natyrore dhe historike të qytetit dhe zonave përreth. Saranda u vizitua vitin e shkuar nga rreth 300.000 turistë, një shifër kjo mjaft e lartë krahasuar me vitet më parë. Zyrtarët vendorë thonë se përmirësimet në infrastrukturën rrugore si dhe në shërbimet në qytet pritet të sjellin këtë vit më shumë vizitorë si vendas dhe të huaj.